shëndetësia, sistemi shëndetësor tjetë falas. Andaj po vi nga mjekësia, po vi edhe kam paguar lekë që po më dhen koka pra me. Nuk ka shëndetësi falas. Asnjëherë dhe nuk ka shansë dhe më thënë që këtë realizën shëndetësi. Dhe gjithë kanë kota në realizën ma. Në që fresim që me 25 në nëshoj situatet dhe më thënë. Dhe nuk ka realizua fare. Aja dhjet. Shëndetësia nuk është falas. Bile në Europën. Faktë e flasin që mjekësia sështë falas. Qa falas është? Kënë pas dhe lekë, nuk vizitohesh, nuk operohesh. Se paguim e saqimet e kokës. Asi gjithë është falas. Shëndetësia në asë mënyrë një. Jo, absolutisht jo. Asë një herë. Jo, fare, zero. Jo. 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 Jo, asë një herë. Ta mo, shëndetësi falas. Po s'pada lek, ke mëru, ke mërdit. Ajo s'ka fillu, që të vërë është u realizu. Ajo për bëhet më keq. Ne do të rilindim Shqiprinë.